me cilin do të flasim dhe njërë për atë që ka ndodhur në Francë, një ngjarje e cila vion të jetë temë dite për gjitha mediat ndërkombëtare. Marku, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Kënaqësi që je këtu me ne, je specializuar në Francë, e një Francën, një gjithashtu edhe analist në aspektin qoftë politik, qoftë lirisë së medias. Kemi një material të përditësuar, përpara se të flasim për atë që ka ndodhur, kemi një material të përditësuar në nderuar teleshikues. Policia franceze është vënë gjitha në aksion në veri të vendit në një zonë ku janë lokalizuar 2 atentatorët e masakrës së Charlie Hebdo. Sipas mediave franceze, ata janë lokalizuar në N, në lindje të Parisit. Policia u ka bërë apel qytetarëve të jenë të kujdesshëm, pasi 2 autorët e kërkuar janë të armatosur mirë, pak kontradiktor më duket kjo gjithsesi kështu si është formuluar, pra edhe është në veri, edhe është në lindje të Parisit. Megjithatë, bëhet fjalë pra vendi është në N. Dhe një burim nga hetimi tha se në makinën e braktisur të 2 atentatorëve janë gjetur 2 flamuj xhihadist si dhe disa 10 koktej Molotov. Kjo, sipas tyre, lë të kuptohet se 2 atentatorët mund të kishin planifikuar edhe sulme të tjera me bomba. Në vazhdën e hetimeve deri më tani janë kryer 7 arrestime përfshirë persona të ndryshëm të afërm të 2 terroristëve të dyshuar, mes tyre dhe Hamid Murad, 18 vjeçari i vetëdorëzuar, i cili dyshohet se ka ndihmuar në ratisjen e 2 terroristëve, me të cilët ka edhe lidhje familjare. Ndërkaq që sot në mesditë gjithë Franca mbajti një minutë heshtje Mark për në shenjëderimin dhe kujtimin për viktimat e masakrës djeshme në redaksinë e gazetës Charlie Hebdo. Kujtoj gjithashtu që edhe kolegë gazetar, punojës të ambasadës franceze që jetojnë në Shqipëri, janë mbledhur mbrëm dhe kanë pasur një moment reflektimi tek godina e piramidës si qendra kulturore Pjetar Ebnuri këtu në Tiranë. Përshtypja e parë, kur e mësove dje këtë lajm. E parë herë nuk kur më thanë se në fakt nuk isha se vetë isha në një rast të vdekje dhe nuk e dija çfarë kanë kur më thanë, mendoja që janë varë 2 gazetarë. Kështu e perceptova lajmin dhe prapë më duke rënd. Po 12 vetë në një redaksi. Kanë qenë 10, 2 pasaj kanë qenë... Po, bashkë me personelin... Me gjithë policët. Me gjithë personelin e sigurimit. Janë shumë me para njëherë është goditje rënd sepse goditet një redaksi gazete, reviste, po themi që nga më të rëndësishme, por edhe sikur të mos ishte rëndësishme është një redaksi, pra për masat e vendi ku goditet, pastaj për masat e viktimave, pastaj vendi është Paris, është në Francë, në një shtet dhe një qytet që ka masat fortë sigurie dhe mbahet për si një nga vendet më të sigurta në Europë dhe që në një farë mënyre jeton me, si më thënë, nuk është e papërgatitur për, po themi, rreziqet që vijnë nga akte terroriste. Mark, ka një moment që të bën të reflektosh pak. Dje, kur mësova lajmin, personalisht isha duke komunikuar me një person, momentin e parë fare, i cili nuk ishte djeni, njësoj si ty po e mësonte nga të tjerë, dhe instikti i parë ishte të më thoshte, ender, ata janë të lidhur, janë shumë majtas, mos është vepër ekstremit djath, dhe i thash, jo, sepse kanë thirrur Allahu Akbar. Pra, ajo që duke i qartë ishte që kishin shkuar me paramendim në një moment kur ishte edhe mbledhja e redaksisë. Pra ishin të mbledhur të gjithë, duke si një vepër hakmarrje. Sigurisht një vepër hakmarrje mund të jetë një akt terrorist, sepse të paktën ashtu si përcaktohet terrorizmi është përdorimi i terrorit, i dhunës për qëllime politike, fetare apo ideologjike, dhe për më tepër që synon të shkaktoj panik të të tjerët. Kështu që goditja ka qenë, mendoj, e përqendruar dhe simbolike, në kuptimin se goditet një redaksi gazetën në Paris. Dhe në këtë kuptim ka vlerë, si më thënë, panikun, dozën e panikut të shton sa fakti që goditet një redaksi gazete, që më përgjithësi goditjet, ne kemi dëgjuar gazetarë që vritën në frontin e luftës, se merren peng, që dhunohen nga pushtetet e tjera, por deri tash ka qenë një rast shumë i rrallë dhe mbi gjitha kanë goditur aty ku nuk pritesh. Unë nuk mendoj që ka arsye për goditjen. është zgjedh një objekt
që mund goditësh dhe unë mendoj që kanë luajtur me befasi, pavarësisht se revista ka qenë ruhesh me dy pjesëtar sigurie. Por ke parasysh grupet e sot terrori nuk është më terror i tipit amatoresk. Dhe shpeshherë duke qenë sepse godet me befasin është më se më thonë është në momentin e parë ka përparësinë e befasisë dhe ka mundësi që këtu të jetë pikërisht ajo që si më thonë janë zënë pa përgatitur, sepse ti nuk e din se ku të godet një grup terrorist apo disa grupe apo ku opson një akt terrorist. Ishim mësuar me akte terroriste deri në sot, paktën kemi parë, në vende publike. Dhe konsiderohen vende publike, vende me përqendrim të madh të popullsisë. Edhe një avion mund të jetë një vend publik, mund të konsiderohet për shkak të një përqendrimi të madh mbi 100 persona, dhe Franca e ka njohur një rast të tillë në 93-shin kur një avion i linjës Algjer-Paris u rrëmbye dhe më pas bëri një ulje të detyruar në Marseille, u mbush me kerosen dhe u mendua që do të synohej të përplasej me kullën e Eifelit, do të ishte rasti i parë i përplasjes së një objekti fluturues për qëllime terroriste me një objekt, me një godin. Sigurisht u ndërhy ushtarakisht dhe u bë mundur shlirimi i pengjeve. Rasti tjetër është Franca, ti ke qenë mos gaboj në atë periudhë, në 95-ën kur pati shpërthime në metro. Në metro. Bomba Molotov ishin. Por gjithsesi kanë qenë akte më pak. Ajo që dua të them specifika e këtij akti terrorist, shkohet në një redaksi, goditen gazetarët. Të bën të reflektosh për dy gjëra. Pse kjo redaksi dhe pasojat e kësaj gjëje. Në një nga komentet e ndryshme që kanë në këto momente, që diskutohet, është një koment i një studiues amerikan i cili e njeh mirë Francën dhe Europën dhe thoshte pse ne nuk jemi të gjithë Charlie Hebdo, sepse doli ai slogani edhe unë jam Charlie Hebdo, je suis Charlie Hebdo. Dhe një nga argumentat që thoshte është shumë veta, sidomos në Holland, mbas vrasjes së Theo van Goghut, regjisorit të famshëm, nga një radikal islamist, kanë frikë pas kërcënimeve që kanë marrë, që të shprehen. Mosvalë do të asistojmë në një autocensur të shtypit, se kjo është pasoja imediate dhe qëllimi i parë i një akti terrorist të hapi panik, një vetë censurim të autoriteteve, të botës së artit apo të medias, dhe të kolegëve gazetarë tanët në Francë apo kudo tjetër, si pasojë direkte këtij akti. Unë mendoj që normalisht mund të ketë një efekt psikologjik, por mediat praktikisht janë përballur me situata të tilla dhe megjithëse është kërcënuar jeta e gazetarëve, praktikisht ka gazetarë që shkojnë në luftë, ka gazetarë që rrezikojnë jetën e tyre duke zbuluar skandale, kështu që në këtë kuptim gazetaria futet, duke qenë se futet te një nga profesionet e rrezikshme, unë nuk besoj se kjo mund ta do ta tjetërsoj profesionin e gazetarit. Normalisht mendoj që ka vend tu për reflektim. Pse? Sepse është goditur një media e cila luante pak me provokimin dhe si e tillë normalisht nuk merrte parasysh asgjë duke i dhënë përparësi lirisë së shtypit. Duke qenë se godite, mirë po praktikisht shtypi normalisht e ushtron lirin e vet, por në nivelin simbolik, shtypi kur trajton disa tema të caktuara dhe arte dhe prekin sentimente, prekin grupe të caktuara dhe ndoshta kjo do t'i bëjë pak më të kujdesshëm nga pikpamja etike edhe media që të kenë kujdes në kuptimin kur kur trajtojnë tema të caktuara sepse që kanë një ndjeshmëri shumë të madhe. Ndoshta kjo do t'i bëjë pak më të mediat më të megjithatë duhet pas parasysh. Përgjegjshmëria me vetë censurimin për shkak të frikës janë gjëra. Unë do ta prek pak të çështjen e përgjegjshmërisë sepse kemi një reagim sot të Financial Times, i cili është konsideruar nga disa skandaloz, por që do ta prek, po tek vetë censurimi, a rrezikohet liria e shprehjes në Francë nga kjo? Jo, absolutisht nuk besoj. Nuk mendon se do. Nuk mendoj se e para në gjitha rastet sado provokuese të ketë qenë gazeta, kjo nuk justifikon çfarë do lloj veprimi ndaj gazetës, qoftë edhe do në atentat terrorist jo, po si më thënë, në vetvete
atentati, krimi mbetet krim. Por, të që kjo ka ndodhur, dhe mbasi ndodhë normalisht shoqëritë e qytetëruara, strukturat fillojnë dhe reflektojnë për arsyet dhe tek arsyet nuk janë asnjëherë dalin nëpërmjet debatit dhe pikërisht nëpërmjet këtyre reagimeve që thoni ju. Kam një material që ka të bëjë me mediat në Francë, ndërsa në Francë pra vazhdon kërkimi për terroristët, gazetat në Francë, por dhe në gjithë botën kanë publikuar fotot e atyre dy personave që janë narrati dhe që mendohen se janë autorët e kësaj masakre. Në mediat e shkruara të Francës dhe gjithë botës janë publikuar këto dy foto, kurse kopertinat e Charlie Hebdo nuk janë publikuar nga mediat amerikane që kanë vendosur të mos i shpërndajnë, këtu dalim Mark tek përgjegjësia, do flasim pak më vonë, ndërkohë që dhe ish gazetari dhe fituesi i çmimit evropian për letërsinë Ben Blushi në një shkrim për lapsi.al për tragjedinë në Francë shkruan se Europa nuk do të jetë më e njëjtë pas asaj që ndodhi mërkurën në Francë, kur u sulmua redaksia e revistës Charlie Hebdo. Sipas Ben Blushit, maskat mesjetare kanë zgjuar Europën nga gjumi, Europa është deri diku përgjegjëse për vrasjen e Charlie Hebdo për shkak të apatisë, lodhjes, përgjumjes dhe humbjes së busullës në një botë e cila është bërë kaq e pasigurt dhe e rrezikshme. Sipas Blushit, bëhet fjalë për një islam europian të lindur në Francë. Shkon në pyetjen tjetër kjo se përse kjo pjesë e shoqërisë franceze, por jo vetëm, është radikalizuar deri në këtë pikë, do ta trajtojmë dhe këtë. Por le të shohim dhe materialin që flet për mediat arabe, të cilat e kanë dënuar një zëri sulmin e të mërkurës me 12 viktima në redaksinë e Charlie Hebdo në zemër të Parisit. Disa organe shtypin në botën arabe, megjithatë kanë ngritur shqetësimin e mundësisë së akmarrjes ndaj komunitetit të emigrantëve mysliman që jetojnë në Perëndim. Pak komente, por dënimi është i qartë nga titujt kryesor të përditshmeve arabe dedikuar masakrës në selinë e Charlie Hebdo në Paris. Dënim arab, islamik dhe ndërkombëtar për sulmin, thekson në faqen e saj të parë Asharak al-Awsat, gazetë arabe që rikujton dhe dënimin e ashpër për ngjarjen nga ana e Ligës Arabe, por edhe Universitetit Islamik të Al-Azhar në Kairo, ndërsa e përditshmja më e rëndësishme arabe, Al-Ayat, shkrua në faqen e saj të parë: terroristët vrasin me gjak ftohtësi në zemër të Parisit. E përditshmja libaneze As-Safir, tradicionalisht pranë regjimit sirian, e përcakton sulmin ndaj të përjafshme satirike franceze si një krim të tmerrshëm kundër lirisë së shtypit dhe të arabëve, duke ngritur shqetësimin për hakmarrjen ndaj komunitetit të emigrantëve në Francë dhe në Perëndim në përgjithësi, si dhe për pasojat negative që sulmi mund të ketë për imazhin e vendeve të lindjes së mesme. Gjithnjë në Liban, e përditshmja vendase në gjuhën franceze L'Orient de Jour, pikë referimi e komunitetit të krishterë në një editorial të faqes së parë shkruan: "Unë jam Charlie", duke e cilësuar veprimin e terroristëve në zemër të kryeqytetit francez si një akt që synon radikalizmin e më të moderuarve. Këto pra ishin informacionet, Mark. Dalim tek përgjegjësia e mediave, e prekim pak. Po, mund. Atëherë, Financial Times ka deklaruar sot se gazetarët dhe karikaturistët e Charlie Hebdo janë treguar budallënj pasi myslimanët nuk duhen provokuar. Kemi material, do ta ndjekim apo dakor, atëherë për gjithë teleshikuesve kemi transmetuar një, por le të ndjekim Financial Times, që nuk është i vetmi në fakt që prek pak çështjen, sikurse pam dhe nga materiali kalues, mediat amerikane zgjodhen të mos i japin kopertinat e Charlie Hebdo për të mos i bërë jehon asaj që është shkruar, dhe është e çuditshme sepse mendosh nga një anë liria e shprehjes në Amerikë është sanksionuar nga amendamenti i parë i kushtetutës dhe amerikanët e kanë çuar në skaj në kulmin e saj lirinë e shprehjes, mënyrën se çfarë mund të thuhet dhe çfarë nuk mund të thuhet atje, por ndjekim materialin për Financial Times. E përditshmja Financial Times akuzon redaktorët të përjafshme satirike franceze vetëm disa orë pas masakrës në Paris, ku mbetën të vrarë 12 persona. Gazetarët dhe karikaturistët e Charlie Hebdo janë treguar budallënj, lexohet në një editorial shokues të publikuar online nga Financial Times pak orë pas masakrës. Sipas kësaj të përditshme, gazeta ka treguar një budallallëk editorial duke sulmuar islamin. Edhe pse revista nuk bën ofendime të mirëfillta, nuk mund të konsiderohet si një kampion i lirisë së shprehjes, vazhdon më tej editoriali. Me këtë nuk duam të justifikojmë vrasësit, as pak, por vetëm të themi se do të ishte i nevojshëm pak mirëkuptim në publikime që pretendojnë të mbështesin lirinë, por në të vërtetë provokojnë muslimanët. Atë surprizon kjo, Mark? Jo. Nga një media si Financial Times?
Ose nga mediat amerikane që zgjedhin të mos publikojnë kopertinat e Charlie Hebdo's? Më duket që ndryshim normal, dhe ideja është që e para, sepse mendoj që provokimi më i madh është ky atentat. Jo, absolutisht. Domethënë, ka një gjë që ta sqarojmë. Duash të kuptosh pse pikërisht Charlie Hebdo të çon të hulumtosh dhe të shohësh se çfarë kanë bërë ata. Problemi është që bota perëndimore dhe mediat a do t'i përgjigjen me një tjetër provokim, këtij provokimi pra në kuptimin që është fillimisht është një akt që t'irriton, pastaj është po themi shkakton gjithë farë ndjenjësh, por në fund të bën edhe që të reflektosh, sepse është një ngjarje shumë e rëndë që ka ndodhur dhe në këtë kuptim vjet në diskutim dhe përgjegjësia e mediave. Pra, a mundet që ne për hir të lirisë së mediave të lozim në disa plane që mund provokojnë ndjenjat e miliona apo të miliarda njerëzve? Dhe sidomos problemi në temat religjioze, për shembull, ku aspekti i domethënies simbolike është shumë i fortë, unë mendoj që media duhet të jenë të kujdesshme. Pra, vërtet që duhet të respektohet liria dhe asgjë nuk duhet ta po themi cënoj lirinë e mediave. Dhe askush nuk duhet ta cënoj, qofshin edhe akte terroriste. Por vetë gazetarët dhe mediat, a duhet ta kenë përgjegjësinë për atë çfarë bëjnë? Pra, se shpesh herë për shembull mediat jepen mbas provokimeve dhe skandaleve për arsye nga më të ndryshme, për të rritur po themi publicitetin e tyre, për të rritur audiencën e tjerë. Dhe shpesh herë harrojnë në këtë logjik po themi konsumiste të informacionit, harrojnë që mbas informacionit janë kategori sociale, janë shoqëri, janë individ, janë njerëz të cilët gjithsesi e përjetojnë në forma nga më të ndryshme të informacionit që marrin dhe provokohen. Normalisht, ky është, mendoj që ai debati i madh që ideja është dakord liri e shtypit, po vetë gazetarët a duhet keni përgjegjësi për atë liri që disponojnë? Kjo çon në një debat që ka të bëjë pasaj me rregullat e deontologjisë, rregullat që rregullojnë një profesion të caktuar, në rastin konkret gazetarisë. Eksaktësisht parime deontologjike dhe vedije deontologjike. Domethënë, vërtet që tregu kërkon skandalin dhe provokimin dhe kërkon që ne ta themi gjithçka po themi në atë formë që ashtu siç është, por ama ka dhe disa kufizime që në qoftë se do na vishën në mënyrë ligjore do quhesh censurë. Por në qoftë se ne ja vendosim vetës, atëherë do ishte një lloj vedije etike. Ta bëjmë pak më konkrete për publikun që na ndjek, sepse jo të gjithë që na ndjekin kuptojnë deri diku se çfarë po themi. Doja vetëm një rast kujtoja, në Francë sot kudo flitet për të mos bërë një amalgam, pra një miksim, një përzierje mes radikalëve islamist, ata që kryen këto akte të urryera terroriste dhe gjithë besimtarëve islamistë. Mirë po, çfarë ka ndodhur me revistën daneze që publikoi karikaturat e profetit Muhammed? Profeti Muhammed kishte dy momente. E para, një riprodhim vizual të profetit, të cilin feja islame nuk e njeh, nuk e pranon, ndryshe nga feja e krishterë që ka riprodhime të djalit të Zotit apo të shënmërisë. Pra profeti Muhammed në fenë islame nuk riprodhohet. Deri këtu është e diskutueshme dhe debatueshme nëse është kjo cënim i islamit në vetvete. Sepse ajo është rregull për besimtarët. Për besimtarët, por jo për jo besimtarët. Kurse amalgama që sot thuhet që nuk duhet ndodhi nga gazeta në momentin kur profeti Muhammed u paraqit me një çallm me bombën mbi kokë. Pra, të paraqesësh profetin e një feje monoteiste dhe ta asimilosh atë me radikalizmin, këtu pastaj që i te kalon. Unë do kuptoj çfarë do lloj po themi media që ridikulizon apo kritikon apo karikaturizon krerët e besimeve fetare, ku diun, një hoxh, një imam, një papën, një rabin e tjerë. Por kur vjen puna për simbole si profeti Muhammed, Jezu Krishti, ku diun, Buda e tjerë, unë mendoj që këtu ti mendon se janë limitet. Këtu janë limitet në kuptimin, unë nuk jam dakord me atë që të kufizohet media për shkak se Islami dëmton, po themi, imazhin e profetit Muhammed. Por karikaturizimi i profetit dhe bashkimi i tij me elementin terrorist normalisht që kjo e fyn besimtarët dhe unë mendoj që kjo ka qenë diçka shumë e dënueshme dhe unë e kuptoj reagimin, nuk kuptoj terrorizmin sepse nuk ka arsye për akte terroriste, por revolta normalisht unë jam katolik dhe
nuk jam, po themi, praktikant, nuk është po, gjithsesi besoj në Zot dhe i respektoj simbolet, gjitha simbolet fetare, po themi kryesisht simbolet e besimit tim. Dhe unë do fyesha në qoftë dhe do irritosha në qoftë se një gazet apo një, po themi, një vepër arti, një film apo një piktur apo një roman, do tallesh me Jezu Krishtin. Të nuk kisha për ta pranuar. Mund pranoja që të... Tallë me papën? Me papën, pa fund. Nuk ka asnjë problem. Normalisht, mendoj që duhet respektu dhe figurët dhe kleriket, por nuk është problem, nuk fyhesh. Kurse në rastin e simboleve, si që janë profeti Muhammed, Jezu Krishti, unë mendoj që duhet që edhe mediat, edhe autorët, po themi, e veprave të artit, duhet të kenë kujdes, sepse nuk bëhet më fjalë për, po themi, për një individ konkret, por është një simbol, një mit. Dhe ti mendon se mediat amerikane, të cilët e kanë çuar në paroksizëm lirinë e shprehjes, duke bërë një dallim të qartë midis thirrjes për akt të urrejtshëm dhe pra kur ne themi ta vrasim Markun, pse Marku është fjala bie i zi, dhe jo pse Marku është një i zi, një negër që është tem për buzës në Amerikë, që tek ne do të ishte ekuivalenti zezak. Pra i zi është, besoj korrekt, zezak është pejorativ. Këtë ata e lejojnë. Apo rasti për shembull i Jerry Aluel, që ishte një reverend, pra një figurë e fesë shumë e respektuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në debatin që ai pati në vitet 80 me Larry Flintin, pornografin e famshëm, që përfundoi deri në gjykatën supreme të Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe u evokua mandamenti i parë që mbronte lirinë e shprehjes, pra ku mund të parodizojë, mund të bëjë karikaturë me këtë personazh të botës fetare. Pra, mendon se në rastin e kopertinave të Charlie Hebdo, mediat amerikane menduan se ishte te i kaluar? Është te i kaluar, po mendoj që kushdo që njeh sistemin e mediave dhe që ka një lloj vedije të efektit që mediat kanë në shoqëri, normalisht do ketë një reagim të tillë. Pra, tu ka ndodhur që janë vrarë gazetarë, është bërë një masakër dhe në rastin tonë sentimenti shkon në drejtim të atyre që janë vrarë. Absolutisht. Dhe solidariteti. Por, jashtë kësaj... Ne po flasim tani, po ngrihemi mbi ngjarjen. Jashtë kësaj, absolutisht. Duhet që, po themi, mediat kanë deri një pikë deri ku mund të provokojnë. Nuk mund të tejkalojnë. Të të bëj një pyetje tjetër duke mbetur te liria e shprehjes. Madje ka rregulla, ta them, Italia ka rregulla që dhe presidenti i Republikës nuk mund ta ofendosh. Me ligj është ndaluar. Ne gjithsesi po flasim për Francën, ku është specifike karikatura politike, nuk daton me Charlie Hebdo. Karikatura është një gjenie ndërmjetme mes artistikës dhe po themi dhe publicistikës. Por problemi është që edhe një vepër arti do shkakton të njëjtat reagime. Në rastin e një simboli, si që është besimi, si që është profeti Muhammed. Kështu që unë e kuptoj të bësh Bin Ladenin, të bësh, ku di unë, çfarëdo lloj, po themi njeriu që merr përsipër, që i gjallë, që ka një rol caktuar, që ta karikaturizosh. Po jo Jezu Krishtin, jo Budën, jo Profetin Muhammed, jo Dalai Lamën, jo... Një pyetje për lirinë e shprehjes në Francë. Ti e njeh Francën, unë e njoh Francën, shumë veta e njohin, shumë nuk e njohin. A ndan ti mendimin që në Francë, ku sot po flitet kaq shumë për lirinë e shprehjes, dhe me të drejtë, sepse nuk duhet që të ketë efekt frenues ky akt i shëmtuar terrorist, a mendon se gjithsesi ka dy diskutime kur vjen fjala për lirinë e shprehjes? Dhe do doja të sjellja një shembull shumë konkret të publikuar sot nga Washington Post. Një karikaturist i Charlie Hebdo, i cili karikaturoi djalin e presidentit Sarkozy, kur Sarkozy ishte president, për shkak të një thashethemi që u përhap sa i donte të konvertohej nga katolik në besimin hebre, tha shumë larg do të shkojë ky djalosh. Dhe e hoqën nga puna pikërisht drejtuesit e Charlie Hebdo me argumentin se vuri një shenjë barazimi midis suksesit social, ecjes përpara dhe të qenit hebre. Gjë që bëhe, këty lloj paralelizmi bëhe nga regjimi vishis kohën e luftës së dytë botërore, ku të qenit i pasur, ose të qenit hebre, ishte detyrimisht i pasur. Dhe hoq nga puna për antisemitizëm, pikërisht nga redaksia e revistës e cila publikonte karikatura të tjera politike. Pra, a ka dy diskutime, pra evokojmë lirinë e shprehjes në Francë kur bëhet fjalë për besimin islam, dhe kur kemi çështjet e antisemitizmit,
kemi një frenim Absolutisht. edhe është dhe rasti i humoristit Dieudonné, i cili për shprehje antisemite i ndaluar të gjitha spektaklet në Francë dhe nuk mundet të prodhojë të dalë askund. Kemi një frenim është e vërtetë që ekziston një frenim, por themi në rastin e antisemitizmit dhe ndoshta një mungesë. Megjithatë duhet pas parasysh që media franceze në përgjithësi respekton, po themi, simbolikën dhe nuk është agresive. Janë në raste gazetat e tipit humoristik janë pak... Le Canard Enchaîné, Charlie Hebdo, janë në raste të... Janë edhe pak lloje veçantë publicistike, por ekziston pse? Sepse një lloj, po themi, fryrje e opinionit me rrezikun hebre ka sjell nazizmin. Apo jo? Krijimi i mitit të hebrejve të këqij që shfrytëzojnë gjermanët, që u marrin pasuritë, që bëjnë tregti, që nuk janë u kanë marrë hapësirat etike, ka frymëzuar nazizmin si ideologji. Dhe në një farë mënyrë të gjitha, po themi, këto frymëzime të kësaj natyre çojnë në ideologji që shndronë në fatkesi për grupet caktuara sociale. Dhe ka mundësi që edhe me musliman sot në Europë, mund ndodhe diçka të tillë. Për shkak se ka disa segmente terroriste po themi që funksionojnë, disa shumë për fatkeq që funksionojnë në botën arabe, por edhe në vendet perëndimore, në një farë mënyre ky atribut u vishet gjithë muslimanëve. Unë doroja dhe unë besoj që Perëndimi e bën këtë dallim, pra din të ndaj, nuk cakton përgjegjësi kolektive. Po të shikoni, për shembull, po të ishte një vend tjetër, do kishte zhduk ata të dy bashkë me ndërtesën. Në rast. Por Franca është shtet që funksionon mbi bazën e një lloj arsye, po themi réseau d'État, një lloj arsye që buron nga ligji, që do thotë policia bën gjithë çfarë është e mundur që t'i kap, t'i identifikoj, t'i gjykoj, të zbuloj lidhjet, dhe sepse kjo është t'i shpall fajtor me vendim gjykate. Dhe t'i shpall fajtor me vendim gjykate, dhe ata që kanë dënuar, kanë vrarë 12 vetë, do dënohen me burgim përjetshëm, pra brenda legjislacionit francez. Nuk shtetet evropiane janë shtete të strukturuara që nuk bien po themi në provokime kësaj natyre që të kalojnë në një lloj, po themi, histerie ndaj gjithë muslimanëve. Megjithatë, unë mendoj që kjo do ndikoj pak në raportin që krijohet brenda këtyre shoqërive mes popullsisë besimeve të ndryshme, dhe ka mundësi që segmentet caktuara të shoqërisë, sepse ekstremist ka nga gjithë krahët, ka ekstremist musliman, ka ekstremist katolik, ka ekstremist ortodoks, ka ekstremist majt, ka ekstremist djathtë. Megjithatë, bëhet një konstatim. Nuk bëhet një konstatim i përgjithshëm social, nuk di se sa bazohet në shifra reale të Europolit, organizmi evropian i policive, që pjesa më e madhe e ngjarjeve kanë për bazë të rinj të dalë nga emigracioni magrebin. Gjithsesi, ajo që dim është që ngjarjet terroriste që i kemi raportuar në vetë dhe që i kemi prekur, pra janë nga dhëna statistikore policore, po atentati i Madridit, atentatet në Francë, atentati i Londrës, janë kryer nga, le themi, le themi, i radikalizëve europian. Është ajo që thotë Ben Blushi, Islami nuk u eksportua, nuk u importua, ishte atje. Janë brezi i dytë ose i tretë i emigrantëve. Pyetja është, si mund të luftohet kjo? Kemi pak kohë, duhet ta mbyllim pas pak. Si mund të luftohet kjo? Dhe a kanë dështuar modelet sociale europiane, franceze në rastin konkret, në integrimin e këtyre brezave të emigracionit, sepse kujtoj që para 4 vjetësh apo 5 vjetësh, mos gaboj, digjeshin periferit e Francës, të qyteteve franceze, pikërisht nga... Kam rastis aty në momentin që ka ndodhur kjo kriza e periferive. E para është e vërtetë që janë krijuar geto, ose dhe njerëz të marginalizuar, një pjesë e mirë të cilëve janë kryesisht nga, po themi, emigrantë të brezit të dytë apo të tretë, të ardhur nga vendet e Magrebit. Por, ki parasysh, nuk është vetëm gjendja sociale, sepse ka dhe francez, që di shumë mirë, francez të marginalizuar, ashtu si që ka gjerman të marginalizuar, ashtu si që ka spanjoll ose italian. Pra nuk është gjendja sociale. Nuk është vetëm gjendja sociale. Unë mendoj që është edhe, po themi, raporti identitar. Dakord.
një kombinim i gjendjes sociale, i raportit identitar, sepse nëse brezi i parë i emigrantëve jeton fizikisht në vendin e pritjes, brezi i dytë futet në atë krizën e identitetit. Do më thënë, A jam francez apo jam jam algerian? francez sepse në familja është algerian, Me dokumentash francez, në shoqëri është francez, dhe aty lind kriza e identitetit. Tek brezi i parë nuk ka krizë identiteti. Thjesht ata kanë identitetin e vendit nga vinë, jetojnë formalisht, fizikisht dhe mendojnë, ndrojnë që të kthehen edhe, pra unë mendoj është një bashkim i krizës identitare, i krizës sociale dhe A ka element kultural brenda? Të dalin të pyetja $1 milion. Pse? Atëherë, dhe bashkim me një ideologji të caktuar, sepse në momentin që një shtres apo individi i ofrohet një ideologji frymëzuese, që në këtë rast është Islami, po për shembull në rastin e depresionit të 1930 në Gjermani ishte nazizmi, në momentin kur krijesës, po themi, në krizë i ofrohet një ideologji, ajo përqafon atë ideologji se ka vetëm në rrugë shpëtimi. Do të thënë ti nuk e sheh Jo, unë shikoj kombinim elementesh. Kombinim elementesh, nuk ka të bëjë detyrimisht me përkatësinë fetare. Jo, nuk besoj. Unë besoj që ideologjia fetare në këtë rast i shërben si një, po themi, si një mundësi për dalë nga gjendja vetë. Dhe në rastin e, sepse kjo lidhet edhe me një gjendje të islamit në botë, të konflikteve në botën arabe, është shumë ndërlikuar, por janë një kombinim elementesh dhe mendoj që do jetë pak e vështirë që të zgjidhet problemi i terrorizmit, sepse edhe i problemi i terrorizmit islamik. Sepse unë mendoj që nuk zgjidhet në Europë. Ti mendon që nuk zgjidhet? Jo, nuk zgjidhet. Unë mendoj që zgjidhet në vendet arabe, aty ku është kriza, mendoj, e asaj bote. Janë vendet të cilat qytetërimi evropian është një qytetërim i laicizuar, maksimumin e mundshëm, ndërkohë që është një qytetërim i cili nuk është laicizuar, nuk është sekularizuar, plus pasaj po t'i shtosh elemente tjerë dhe unë them që ky individ që vjen në një botë të laicizuar, që kërkon të sillet sipas normave të një bote të pa laicizuar, që pajiset me një ideologji, që vendosin kushte caktuara sociale, pastaj këtu shërben edhe ato elementet për të krijuar një kontingjent të gatshëm për akte terroriste ose për lëvizje terroriste. Do doja ta mbyllja Marku me një frazë që e ka thënë ambasadori francez Bernard Fitoussi, i cili ka pasur një konferencë për shtypjen e teleshikues, unë raportova, materialin e plotë do keni mos i ta ndiqni më vonë me kolegen Mirela Milori, ai ka thënë sot në konferencën për shtyp, vendi im, pra Franca dhe gjithë Europa mund të mësojnë nga Shqipëria dhe aftësia jashtëzakonshme e saj që bëjnë të jetojnë në harmoni republikane të gjithë pjesëtarët kulturor dhe fetar të shoqërisë së saj. Mendoj që dhe Franca ka këtë harmoni, nuk është se nuk ekziston harmonia, po Shqipëria është vërtet është një model. Vetëm duhet pas parasysh që harmonia kultivohet, nuk është, sidomos harmonia fetare, nuk është gjendje e përjetshme. Marku, faleminderit që ishe këtu me ne për të ndarë disa refleksione të tuat në lidhje me lirinë e shprehjes në Francë, lirinë e shtypit, sa rrezikojnë këto nga ky akt i shëmtuar terrorist dhe për shoqërinë franceze të radikalizuar për arsye një kombinim arsyesh sikurse tjetër. Faleminderit. Faleminderit. Nderuar teleshikues, mbyllim studio ABC për sot, do të rikthehemi sërish nesër në 10 orë. Deri atëherë, mirupafshim, unë falenderoj për vëmendjen tuaj, shihemi nesër. Moti mundësohet nga Orsay. Përshëndetje dashur teleshikues të ABC News, po ju njoh me situatën meteorologjike për ditën e sotme në kontinentin evropian dhe vendin ton sipas Meteoal. Masat ajrore të ftohta dhe të lagështa që vijnë nga deti i veriut kanë përfshirë ishuit britanik si dhe vendet nordike, ndërsa pellgu i Mesdheut dhe gadishulli i Ballkanit janë dominuar nga masat ajrore të ftohta për të thata me origjinë kontinentale. Konkretisht, vendet nordike si dhe pjesa më e madhe e rajonit qendror kanë qenë me vrenësira dhe rreshje të dendura të
bore. Me vranësira dhe shira me intensitet të lartë kanë qenë ishujt britanik. Ndërsa Europa jug perëndimore, pellgu i Mesdheut, Gadishulli i Ballkanit si dhe vendet e Verilindjes janë dominuar nga moti i kthjellët por i ftohtë. Shohim tani se si ka qenë situata meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Shqipëria është karakterizuar nga moti i kthjellët në zonat e ulta dhe ato bregdetare, ndërsa zonat malore lindore kanë qenë me alternime kthjellimesh dhe vranësirash kalimtare. Në pjesën e dytë të ditës vranësirat janë larguar dhe përpasoi gjithë territori shqiptar është dominuar nga moti i kthjellët. Për sa i përket temperaturave të ajrit, ato kanë mësuar një rritje prej 3 gradësh si në vlerat e mëngjesit dhe në ato të mesditës, ndërsa era ka frymë mesatare në tokë dhe në det me shpejtësi 35 km/h me drejtim veri lindor, duke bërë që dallgëzimi në Adriatik dhe Jon të jetë 4 ball. Ndjekim tani temperaturat minimale dhe maksimale në qytetet kryesore të vendit tonë dhe Europës. Shqipëria sot. Europa sot. Shohim tani se si do të jetë situata meteorologjike në kontinentin evropian për ditën e nesërme. Pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të karakterizohet nga kushtet e paqëndrueshme atmosferike. Konkretisht vendet nordike, vendet e Verilindjes si dhe zona e Alpeve do të jenë me vranësira dhe rreshje të dendura të bore. Me vranësira dhe shira të konsiderueshëm do të jenë në rajonin qendror si dhe ishujt britanik. Ndërsa Europa jug perëndimore, pellgu i Mesdheut dhe Gadishulli i Ballkanit do dominohen nga moti i kthjellët dhe vranësirat kalimtare. Shohim tani se si do të jetë situata meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Shqipëria do të karakterizohet nga moti i kthjellët në zonat e ulta dhe ato bregdetare, ndërsa zonat malore lindore do të jenë me alternime kthjellimesh dhe vranësirash. Në pjesën e dytë të ditës, vranësirat dhe kthjellimet do dominojnë të gjithë territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, ato do të pësojnë një rritje të ndjeshme si në vlerat e mëngjesit dhe në ato të mesditës, ndërsa era do të frymë mesatare në tokë dhe në det me shpejtësi 38 km/h me drejtim veri lindor, duke bërë që dallgëzimi në Adriatik dhe Jon të jetë 3 deri në 4 ball. Ndjekim tani temperaturat minimale dhe maksimale në qytetet kryesore të vendit tonë dhe Europës. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim. Shqipëria nesër. Europa nesër. Moti u mundësua nga Orsej. Sot ju prezantojmë një produkt fantastik, tenxheri elektrike shumë funksionale, produkti më i ri i teknologjisë, i cili bën punën e tenxherës me presion, furrës, gatueses me avull dhe mikrovalës, duke ju garantuar ushqime të shumëllojshme dhe të shëndetshme. Tenxheria digjitale që ju prezantojmë është e pajisur me një kontenitor të gjerë anti-ngjitje, prandaj ju do të gatuoni me pak vaj dhe në kohë rekord. Kjo tenxhere shumë funksionale është shumë e thjeshtë në përdorim dhe bën çdo gjë vetë. Juve do t'ju duhet vetëm të shtoni përbërësit, të zgjidhni programin dhe më pas vetëm me një buton çdo gjë do të jetë gati. Me këtë produkt fantastik, jo vetëm do të gatuani me lehtësi ushqime të shijshme, por do të kurseni energji. Po, tava digjitale është e projektuar për të kursyer në maksimum energjinë. Ky është rasti më i mirë për të pasur në shtëpinë tuaj diçka që vërtet ja vlen. Tenxheren me presion digjitale multifunksionale dhe aksesorët e saj. Produkti më i shitur i vitit. Sot ky produkt vjen me një ofertë fantastike së bashku me dhuratat.
Kjo tenxhere me presion digitale multifunksionale bëhet e juaja me një ofertë fantastike. Për vetëm 11.900 lek, ju do të përfitoni këtë produkt fantastik së bashku me një tostier falas. Telefononi tani. Nuk kam lënë njeriut pa i them se sa i mirë në ski. Pas ke mbaruar ofertë. Atëherë po i them mama si ta rimbush telefonin përsi. A ti do të flasësh me maman atëherë? Dhe pse s'thua ti që do të flasësh me maman? Po me ma, e di si bëhet ti, Po flas me vajzat e kujdesin ndaj klientit, se është falos në roaming. E di edhe? Me shërbimin e pakrahasueshëm Vodafone Roaming, të rimbushësh telefonin bëhet më e thjeshtë se asnjëherë, edhe jashtë Shqipërisë. Telefono 140 për çdo informacion dhe shijo komunikimin kudo që të ndodhesh. Tashmë, ju mund të kontrolloni falas balancën tuaj kur jeni në roaming me një mesazh tek 131. Vodafone, power to you. Ndërtoni jetën tuaj në apartamente të mirë organizuara dhe lehtësisht të mobilueshme. Residenca Ana, në garancinë e kompanisë së madhe Kontakt. Prodhimi i vajit të ullirit është kthyer në një nga bizneset më të suksesshme. Vaj shqiptar vlerësohet në tregjet e botës nga më i miri, fal udhimeve shekullor. Ky biznes rrezikon të ketë të ardhme, nëse vijon mbjellja e fidanëve jo cilësor, sjell nga vendet e tjera. Bukur sa thua ti këtu, kam në fakt vajzë. Histori shqiptare me prodhuesit e vajit, të cilët ndihmojnë qindra fermer me tregun e garantuar. Na ndiqni të shtunën. Përshëndetje nga unë Mirela Milori, takojmë në studion e lajmeve në ABC News. Do t'jemi së bashku në 3 orët informative në vazhdim, një fillimisht me titujt kryesor. Dorëzohet një nga bashkëpunëtorët e terroristëve që vran gazetarët në revistën Charlie Hebdo, 2 të tjerët janë lokalizuar nga policia. Al-Qaida i falenderoi për sulmin me një mesazh në internet. Dyshimet e prokurorisë janë se pajtim Seriani u sulmua për të nxjerrë në prit Emiliano Shullazin. Prokuroria bën lidhjen mes 2 atentateve që tronditën Tiranën duke rrëzuar versionin e policisë. Deputetët do t'i nënshtrojnë një kontrollit të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike për të parë nëse i kanë paguar ose jo faturat e energjisë. Kërkesa është në zyrën e kreut të kuvendit Ilir Meta. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein takon presidentin, kreun e kuvendit dhe kryetarin e opozitës, por jo kryeministrin. Edi Rama nuk është rikthyer ende në zyrë. Xherdan Shaqiri do t'jetë lojtari i Interit. Lojtari me origjinë shqiptare firmosi kontratën deri në vitin 2019 me një pagesë prej 2.5 milion eurosh për sezon. Kombëtarja shqiptare e nisi vitin 2015 në vendin e 58 të renditjes së FIFA-s. Asnjë ndryshim pozicioni për skuadrën kuqezi, edhe për shkak të mungesës së ndeshjeve ndërkombëtare gjatë muajve të fundit. Policia franceze është e tëra në aksion në veri të vendit, në një zonë ku ka lokalizuar 2 atentatorët që zhvilluan atë ngjarje të rëndë ditën e djeshme masakrën në Charlie Hebdo. Sipas mediave franceze, ata ndodhen në Ezne në veri lindje të Parisit. Policia u ka bërë apel qytetarëve të jenë të kujdesshëm pasi 2 autorët e kërkuar janë të armatosur mirë. Një burim nga hetimi tha se në makinën e braktisur të 2 atentatorëve janë gjetur 2 flamuj xhihadist si dhe disa dhjetra koktej Molotov. Kjo sipas tyre lë të kuptohet se 2 atentatorët mund të kishin planifikuar edhe sulme të tjera me bomba. Në vazhdon e hetimeve, deri tani janë arrestuar 7 persona përfshirë të afërm të 2 terroristëve të dyshuar. Mes tyre është dhe Hamid Murad,
18 vjeçari i dorëzuar mbrëm, i cili dyshohet se ka ndihmuar në aratisjen e 2 terroristëve të dyshuar me të cilët ka lidhje familjare. Ndërkaq sot në mesditë gjithë Franca ka mbajtur 1 minutë heshtje në shenjë nderimi dhe kujtimi për viktimat e masakrës së djeshme në redaksin e gazetës Charlie Hebdo. Sherif Kouachi është një nga të dyshuarit për masakrën në redaksin e Charlie Hebdo në Paris. Në një video të 10 viteve më parë, ai shfaqet si një adoleshent i zakonshëm me pasion për muzikën dhe vajzat e bukura, por marrëdhënia me elementët radikal e kanë çuar në aktin ekstrem. Sherif Kouachi në këtë filmim të 10 viteve më parë është një i ri i zakonshëm, i njërës prej getove franceze, në kërkim të lumturisë në shoqërinë e muzikës rap dhe vajzave të bukura. Por njohja me element radikal e bindën atë se ja vlen të vdesësh si martir. Madje ai do të niste izolimin dhe një stërvitje amatore, duke vrapuar në parqet e qytetit për të qenë gati për luftën e shenjtë. Sjellje dhe njohje të dyshimta që do i vinin atij etiketën e një elementi radikal, gjë për të cilën do të përfundonte edhe në burg. Në burg ai do të pendohej për zgjedhjen e bërë dhe sipas dëshmisë së një punonjësi social, i cili kishte letër këmbim më të, Sherif ishte i lumtur që nuk i kishte shkuar deri në fund kësaj rruge. Por pas daljes nga burgu, ai u rikthye njohjeve të vjetra dhe ideve radikale që një ditë më parë do e bënin të vriste 12 persona së bashku me vëllain e tij. Një ditë pas sulmit barbar në redaksin e gazetës satirike Charlie Hebdo, ka reaguar edhe grupimi terrorist Al-Qaida. Falenderojmë ata që kanë marrë hak për profetin, ky ka qenë mesazhi i Al-Qaidës. Gjithashtu organizata terroriste ka ripublikuar në internet listën e personave të kërkuar prej saj. Por këtë herë një kryq i kuq ishte vendosur në fytyrën e Stéphane Charbonnier, kryeredaktorit të revistës Charlie Hebdo, që mbeti i vrarë gjatë sulmit të djeshëm. Agenti i policisë i cili u vra me gjaktopsi dhe pa mëshirë nga vrasësit që shkaktuan masakrën në Charlie Hebdo një ditë më parë ishte musliman. Ahmed Merabet ju lut vrasësve që t'i kursenin jetën, por ata nuk e dëgjuan. Nderime të shumta gjatë ditës për agentin musliman të policisë Ahmed Merabet, i cili u ekzekutua nga terroristët një ditë më parë në rrugët e Parisit, teksa lutej për jetën e tij. Pamjet shokuese të atij momenti tregojnë se Merabet i shtrirë për tokë, kërkoi mëshirë por u vra me një plumb në kokë. Merabet ishte i martuar dhe ishte caktuar të patrullonte pikërisht në rrugën ku ndodhej edhe redaksia e gazetës Charlie Hebdo. Polici i dyti vrar ishte Frank Brinsolaro, 49 vjeç, baba i 2 fëmijëve dhe ishte caktuar të mbronte botuesin e gazetës Stéphane Charbonnier. Akte terroriste nuk kanë dalur as sot në Francë. Një agent e policisë franceze ka mbetur e vrarë dhe kolegu i saj është plagosur në një sulm me armë në Paris në orët e para të mëngjesit. Dëshmitarët okular u shprehën se fillimisht dukej si një aksident i rëndomt mes 2 automjeteve, por një afrikano verior me antiplumb ka dalë më pas nga automjeti duke qelluar mbi policët. Një agent e policisë franceze është qelluar për vdekje, ndërsa kolegu i saj është plagosur në sulmin e dytë brenda 24 orëve në Paris. Oficerja emri së cilës nuk bëhet i ditur, nderoi jetë pasi u qelluan në një zonë në jug të kryeqytetit francez. Të 2 oficerët ishin në gjendje të rëndë pasi u qelluan me një automatik. Dëshmitarët okular treguan se fillimisht i dukur si një aksident i rëndomt mes 2 automjeteve, por më pas 2 njerëz të armatosur dhe me antiplumb kanë nisur të qellojnë kundër policëve. Ekipet e ndërhyrjes së shpejtë kanë mbërritur menjëherë në vendngjarje. Njëri nga agresorët që mendohet të jetë afrikano-verior është larguar nga zona në këmbë, ndërsa i dyti u largua me një automjet Renault Clio. Pashtu një shpërthim ka ndodhur rreth orës 6 të mëngjesit të sotëm në një restorant pranë një xhamie në Ron të Francës. Fatmirësisht nuk ka pasur viktima dhe të plagosur. Shpërthimi ndodhi një ditë pas masakrës në redaksinë e Charlie Hebdo, ku u vran 12 persona dhe u plagosën 10 të tjerë. Restoranti ku ndodhi shpërthimi frekuentohet nga anëtarë të komunitetit musliman. Një alarm për bombë është dhënë në stacionin e metros së Madridit Nuevos Ministeros, sipas së përditshmes spanjolle El Mundo, e cila citon policin, të gjithë personat që ndodheshin në stacion janë larguar. Sipas burimeve të policisë, eksplozivi i dyshuar u gjen në një vend mbeturinash në brendësi të një kutije këpucësh. Një ekzaminim i parë i Pakos ka dhënë një rezultat pozitiv, por nuk është akoma e sigurt nëse ai brenda mund të përmbahej, pra mund të kishte eksploziv. Ky alarm vjen vetëm një ditë pas atij që detyroi të evakuoheshin i gjithë personeli i grupit mediatik Priza që publikon të përditshmen El País.
Ndërkohë në mediat e shkruara të gjithë botës janë publikuar në faqet e para edhe karikaturat që u kushtuan jetën 12 personave të gazetës Charlie Hebdo. Kopertina e saj nuk janë publikuar në fakt nga mediat amerikane që kanë vendosur të mos i shpërndajnë. Ndërkohë edhe ish gazetari dhe fituesi i çmimit evropian për letërsim Ben Blushi në një shkrim në lapsi.al për tragjedinë në Francë shkruan: Europa nuk do t'jetë me e njëjtë pas asaj që ndodhi të mërkurën në Francë, kur u sulmua redaksia e revistës Charlie Hebdo. Ai shkruan se shpreson që maskat mesjetare kanë zgjuar Evropën nga gjumi. Evropa është deri diku përgjegjësa për vrasjen e Charlie Hebdo për shkak të apatisë, lodhjes, përgjumjes dhe humbjes së busullës në një botë e cila është bërë kaq e pasigurt dhe e rrezikshme. Sipas Blushit, Islami që vrau dje është një islam europian. Mediat arabe kanë dënuar një zëri sulmin me 12 viktima në redaksinë e gazetës satirike Charlie Hebdo në zemër të Parisit. Disa organe shtypi kanë nëngritur shqetësimin e mundshëm të hakmarrjes ndaj komunitetit të emigrantëve musliman në Perëndim. Pak komente, por dënimi është i qartë nga titujt kryesor të përditshmeve arabe dedikuar masakrës në selinë e Charlie Hebdo në Paris. Dënim arab, islamik dhe ndërkombëtar për sulmin, thekson në faqen e saj të parë, Asharak al-Awsat,